Instituti për studimin e kërcënimeve hibride, Octopus, ka sqaruar se kush është neonazisti gjerman Mike Muller, i cili përdor veçanërisht nga kisha ortodokse serbe, për të propaganduar kundër Kosovës. Mike Muller është përfaqësues i Partisë Gjermane të Ekstremit të Djathtë (NPD). Ai ka lindur dhe jeton në Dresden të Gjermanisë, në një qytet i njohur për ndikimin e tij rus, thuhet në përshkrimin e institutit. Muller është udhëheqës i organizatës së njohur zyrtarisht për veprimtari humanitare që në Gjermani dhe në vendet gjermanfolse merret me ndikim politik kundër demokracisë liberale perëndimore dhe NATO dhe SHBA-s. Muller u konvertua në Kishën Ortodokse Serbe në vitin 2016, vjen sqarimi. Zgjidhja mosmarrveshjeve dypalëshe me vetë kandidate për NBE është një rëndësi e madhe, veçanërisht për sa i përket mosmarrveshjeve që lidhen me të drejtat e pakicave, vuri në dukje presidenti i Këshillit Evropian, Charles Michel, pas darkës së udhëheqësve në Athinë. Më konkretisht, ai nënvizoi se zgjerimi është një proces i dyanshëm. Vetët kandidate duhet të reformojnë, por dhe NBE-ja duhet të përgatitet. Zgjidhja mosmarrveshje dypalëshe është parsorë, veçanërisht ata që lidhen me të drejtat e pakicave, ka thënë ai. Bëhet e ditur se sipas njëjtit takim jo formal në Athinë ishte një rast i mirë për të diskutuar zgjerime me partnerët, ndërsa u theksua se mbështetja për sovranitetin dhe integritetin territorial të Ukrainës mbetet e palëkundur. Ritmet e rritjes së çmimeve në vendin tonë ishin 5% në muajin korrik të këtij viti sipas matjes së inflacionit me metodologjinë Eurostat, duke çuar në rezultat 0.8 pikë përqindje më shumë se matjet kombëtare. Sipas Instat ndryshimi vjetor i matur nga indeksi i harmonizimit të çmimeve të konsumit, në muajin korrik të këtij viti është 5.0% nga 4.2% sipas metodologjisë vendese. Inflacioni mesatar në BE ishte 6.1% në korrik, afër niveleve të Shqipërisë. Në vendet e BE-s inflacioni është ulur me ritme shumë të shpejta se në Shqipëri. BE-ja u përball me rritje të çmimeve dhe me ritme dyfishore vitin e kaluar të nxitura nga çmimet e larta të energjisë. Teksa në Shqipëri rritja e çmimeve që është formuar nga ushqimet ka mbetur e qëndrueshme për të ndihmuar hartimin e politikave dhe për të realizuar një krahasueshmëri sa më të mirë me vendet e tjera në bashkëndërtim me Eurostat. Instat ndërmori hapa në drejtim të krijimit të një baze të përbashkët metodologjike të shteteve anëtare për ndërtimin dhe përforcimin e AICEC sipas rregullores së Këshillit Evropian. Presidenti Serbis Aleksandar Vučić ka thënë sot në Athinë se mendon se nuk do të ketë ndryshim në qëndrimin e Ukrainës për respektimin e integritetit territorial të Serbisë për Kosovën. Pas takimit me presidentin Ukrainës Volodymyr Zelenski, Vučić tha se kishte një bisedë sinqertë të drejtë me Zelenskin, i cili ishte interesuar se çfarë mendojnë njerëzit në Serbi për luftën në Ukrainë dhe sanksionet kundër Rusisë pse mendojnë kështu. Un fola për atë që na ndodhi në vitet 90 dhe respektimin e integritetit territorial duke konfirmuar se ne nuk po ndryshojmë qëndrimin ton. Serbia respekton integritetin territorial të Ukrainës, tha Vučić. Siç tha, i kanë biseduar për forma të ndryshme të bashkëpunimit në të ardhmen dhe duke theksuar se sot janë në luftë. Vučić tha se do duhet të mendojnë për ndërtimin e vendit. Unë shpjegova situatën e lidhje me Kosovën dhe me Metohinë. Nuk mendoj se do të ketë njëjë ndryshim në qëndrimin e Ukrainës në lidhje me integritetin ton territorial dhe ne mbështetim integritetin territorial të Ukrainës, tha Vučić. Ai shprehu shpresën se do të vazhdojmë bashkëpunimin dhe do të kemi bashkëpunim që nuk kemi pasur deri më tani nga një vend që asnjëherë nuk ja ka bërë asgjë të keqe Serbisë. Ish kryediplomati serb Zoran Milivojević, teksa ka komentuar vizitën e kryeministrit Kosovës Albin Kurti në Greqi dhe mundësin që Athina të lëviz drejt njojës e pavarësis Kosovës, ka thënë se regull në diplomaci është kur mos tuaj kur. Kryeministri Kurti ka marrë pjesë në darkën jo formale të liderve të Balkanit Perëndimor dhe ishte në mesin e tëftuarve të kryeministrit grek, i cili ka bërë bashk liderët e rajonit me rastin e 20 vjetorit të samitit Selanikut. Ndryshe prej 5 shteteve antare të bashkimit e Europian, që nuk e kanë njohur pavarësinë e Kosovës, shteti grek ka luajtur rolin më bashkëpunues diplomatik, duke dërguar dhe pritur delegacione qeveritare. Prandaj për ish diplomatin serb, gjithçka është e mundur në këtë aspekt. Ata kanë ngritur në nivel ambasade zyrën ndërlidhëse që kanë në Prishtinë. Ministri i jashtëm i Greqisë, Niko Dendias, ka vizituar Prishtinën 2 herë vitin e kaluar dhe këtë vit. Prandaj politika greke ka qëndrim aktiv ndaj Kosovës si entitet, ndonse nuk e kanë njohur si shtet, ka thënë Milivojević. Kërkesa e Kosovës për njohje ekziston në Athinë prej shumë vitesh. Qeveria e Greqisë gjithashtu është treguar mjaft e hapur në bashkëpunim, duke pritur delegacione kosovare dhe duke bërë shpesh vizita zyrtare në Prishtinë. Greqia ka qenë për një kohë të gjatë mosnjohëse e butë, përderisa nuk ka lëvizur drejt njohjes aktuale. Ajo ka qenë mjaft e ngrohtë dhe konstruktive ndaj Kosovës në aspektin praktik. Madje Greqia ka zhvilluar marrëdhënie më të afërta me Kosovën në krahasim me shumë shtete njohëse.
duke mbledhur liderët europian dhe rajonal në Athinë në një darkë jo formale të organizuar nga kryeministri grek, ku morën pjesë dhe Aleksandar Vučić dhe Albin Kurti, Greqia dëshiron të pozicionohet si një nga faktorët e rëndësishëm, kur bëhet fjalë për situatën në Ballkanin Perëndimor, veçanërisht në normalizimin e marrëdhënieve mes Beogradit dhe Prishtinës, theksojnë analistët. Njohësit e kësaj teme thonë se këto ambicie të Athinës zyrtare vinë si përgjigje ndaj forcimit të ndikimit të Turqisë në rajon, por dhe kërcënimit të projektit Shqipëria e Madhe, projekti cili u ringjall veçanërisht gjatë vizitës së fundit të Kurtit në Tetovë dhe Shkup. Edhe pse takimi në Athinë është rasti dy dekadave nga samiti Selanikut, ku u promovua Ballkani Europian, prandaj në takim po vinë përfaqësues të lartë të Bashkimit Europian, presidentja Ursula von der Leyen dhe presidenti i Këshillit Europian Charles Michel, është pothuajse e sigurt se në menun e darkës në vilën Maximos, përveç integrimeve europiane, janë shijuar dhe çështje të tjera të nxehta të rajonit, mbi të gjitha Kosova. Kryetari i Partisë Demokratike të Serbëve dhe përfaqësuesi i vetëm i serbëve në kuvendin e Maqedonisë Veriut, Ivan Stojiljković, beson se vizita e kryeministit Kosovës Albin Kurti në Maqedoninë e Veriut vetëm sa ka konfirmuar se selia e projektit Shqipëria e Madhe nuk është në Tiranë, por në Prishtinë, se ka mbështetësit e saj dhe në Maqedoni, se numri i tyre tashmë është serioz dhe se institucionet shtetërore maqedonase nuk mund ta mbyllin mësyrën ndaj tij për hir të paqes në shtëpi. Në një intervistë për Novosti, Stojiljković po ashtu theksoi se do të ketë përsëritje të skenarëve, tashmë të njohur të luajtur gjatë ndarjes së dhunshme të territorit Kosovës nga Serbia, me bekimin e asaj kohe të bashkësisë ndërkombëtare, dhe kjo është e padiskutueshme. Albin Kurti me thirrjet nacionaliste në Tetovë dhe Shkup ekspozoi se Bashkimi Evropian dhe NATO kanë politika të dyfishta ndaj vendeve të Ballkanit Perëndimor. Me këto qëndrime, BE-ja ekspozoi Maqedoninë para grindjeve me fqinjit e saj, duke kthyer atë në pre të gjuetisë pamëshirshme në zonën e turbullt, po garojnë për të hequr më shumë sovranitet dhe territor, gjau të tyre tashmë në agoni, deklaroi Stojiljković, teksa dhe theksoi se me këtë veprim Albin Kurti dëshpërimisht do t'i jap fund karrierës së tij si aktor i keq në teatrin ndërkombëtar të shtetit Kosovës, i kurorzuar me aureolën e një luftëtari të thekur për çështjen shqiptare, por me një fund tragjik si i sakrifikuar i Perëndimit. Shërbimi punëve të jashtme të BE-s dhe Komisioni Europian duket se kanë pritur një mundësi të artë për të sankcionuar Kosovën. Ata u inkurajuan veçanërisht kur edhe SBA vendosi të merrte masa. Tani sado që jemi presin hapat, po më ndërmerr Kosova. Është naive të pritet që të propozojë heshjen e sanksioneve pa i plotësuar të gjitha kushtet, dhe ato nuk maten me përfshirjen e reduktimit të pranisë së njësive speciale policore pra ndërtesave komunale në veri, por me përmbushje të plot. Ndërkohë ajo që shqetëson jo vetëm Kosovën, por edhe gjithnjë më shumë diplomat, media dhe analist ndërkombëtar, është toleranca e paarsyeshme dhe rrezikshme BE-s, veçanërisht Lajçaku dhe Borrellit, ndaj veprimeve të Serbisë. Dhe teksa Lajçak dhe Borrelli janë treguar kaq të përshtatshëm me Vučić dhe Serbinë, nuk është realiste të pritet që ata të ndryshojnë pozicionet e tyre në vitet e fundit të mandatit aktual. Prandaj nëse Kosova prit që Lajçak dhe Borrelli së shpejti të kërkojnë heshjen e masave, do të presin kot. Dragica Stanojlović në një shkrim të botuar në gazetën serbe Danas shkruan se Aleksandar Vučić e përfundoi punën e tij në të tashmen. Ai ndërtoi gjithçka që askush para tij nuk kishte bërë, veç në ëndra, pasi e ngriti Serbinë në një nivel nga i cili do të jetë vështirë të rikuperohet. Si pasaj në kulmin e udhëtimit të tij vizionar, Vučić zbuloi se tashmja e tij ishte bërë ngushtë dhe e vështirë, sepse të gjitha forcat reaksionare dhe të urryera të botës kishin konspiruar kundër tij me qëllim për ta sfiduar dhe ngadalësuar punën e tij të paparë. Me ironi, Stanojlović thotë se çmenduria e Vučić ka marrë për masa madhështore. Ai arriti të nënshtrojë shtetin rreth vetes dhe të sundoi si një despot oriental mesjetar që po ecën veç prapa në kohën parakristiane të faraonëve. Ai ndëron siç i ka hije madhështisë së tij përmend miliarda e miliarda në ëndra. Ne nuk i kemi parë, por dikush që mund të na jap hua. Dragica Stanojlović shkruan se mendimet e tij janë të drejtuara drejt përjetësisë. Vučić synon të jetë në krye të pushtetit deri në vitin 2027. Ai beson se prallat nga e ardhmja do të jenë të përshtatshme për zgjedhjet e vitit të ardhshëm dhe serbët në Kosovë.
atyre të cilve ai u mësoj të mos mendojnë, por të dëgjojnë atë që ai u thot, ndaj nuk do t'a ketë vështirë të jap diçka, të cilën ata do t'a përjetojnë si një premtim besnikërie. Vučić do të vazhdoj të meret me ata që i prishin ëndrat, ai ka me vete gjyqtar, polic, ushtri private, anonim, deputet dhe ministra. Reagimet e zyrtarve nga e gjithë bota nuk e shqetësojnë presidentin serb. Ata duhet durojnë sepse askush tjetër nuk u premton të atyre atë që s'mund ta kenë, si rreth Kosovës, ashtu dhe rreth minierave për të cilat shumë janë të interesuar. Ish kryediplomati serb Zoran Milivojević, duke komentuar vizitën e Albin Kurti dhe Darkën informale në Greqi, tha se në takimin e Athinës ai pret afrimimin e të gjithë atyre qëndrimeve të BE-s për deeskalimin e krizës në veri. Me një mesazh të qartë se zgjidhja e çështjes së Kosovës në platformën e Brukselit shihet si kusht për progres në integrimet evropiane. Ka një person të ri ndaj Serbisë. Në vijën e barazimit me Kosovën, duke bërë thirrje të dyja paleve të bëjnë atë që kërkohet prej tyre, tha Milivojević teksa dhe theksoi se BE do të kërkojë që serbët të marrin pjesë pa kushte në zgjidhjet e reja në komunat veriore. Sipas i shkruaj diplomati serb, qëndrimi i Serbisë do të ndryshojë përkasisht deskalimin, tërheqja policisë së Kosovës nga veriu. Lirimi i serbëve të arrestuar, shpërbërja kryetarëve shqiptar, fundi represionit dhe imponimi i zgjedhjeve politike me dhunë në përputhje të plotë me marrëveshjen e Brukselit. Milivojević beson se serbët nuk do të bien në Gratskën për të hyrë në procesin e imponuar nga Prishtina, për të shkuar në zgjedhje dhe për t'i dhënë legjitimet dhe ligjshmëri sjelljes së dhunshme të autoriteteve të Prishtinës. Presidentja Komisionit Evropian, Ursula von der Leyen, është takuar me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić dhe i ka kërkuar atij angazhimin konstruktiv për deskalim të situatës në veri të Kosovës, po ashtu është folur dhe për raportin e BE-s me Ballkanin Perëndimor, e sidomos në përballje me situatën e luftës ruse në Ukrainë. Kam folur me presidentin Vučić për nevojën e angazhimit konstruktiv për të depërshkallëzuar situatën e veri të Kosovës dhe për parimin e Serbisë në rrugën drejt BE-s. Integrimi më i ngushtë midis BE-s dhe Ballkanit Perëndimor është jetik, veçanërisht përballë luftës ruse kundër Ukrainës, ka shkruar Ursula. BE-a ka vendosur Kosovës maska ndëshkuese për shkak të situatës në veriu në Kosovës, ndëshkime që akoma nuk janë larguar përkundër se ka një marrëveshje mes Kosovës dhe BE-s për masat e deeskalimit. Dy avion turq F-16 shkelën hapësirën ajrore greke pas ditën e së hënës, pa lajmëruar më parë një plan fluturimi, duke nxitur sërish tensionin e raporteve mes dy vendeve. Avionët u identifikuan nga kulla e vrojtimit ajrore greke dhe u lajmëruan nga një avion luftarak helen që të largohej nga territori, teksa ngjarja u regjistrua në rajon juglindor të Egjeut. Kjo është era e parë që avionët luftarak modern turq hynë në hapësirën ajrore greke që prej shkurtit të këtij viti, ku raportet mes dy vendeve ishin në kulmin e tensioneve. Më pas ndodhi tërmeti shkatrimtar në Turqi dhe aksidenti trenave në Greqi që bëri që të dy vendet fshin të largoheshin retorikës së ashpër dhe të synonin më shumë dialog me njëra tjetrën. Megjithatë, nëse për ishin në Egje janë ngritur grupe pune për të diskutuar mbi statusin e tyre, çështja e Shqipërisë është ajo më e nxehta dhe që ndan dy vendet aktualisht, teksa shkelja e hapësirës ajrore nga avionët F-16 pritet të shkaktojë sërish edhe reagime zyrtare mes Athinës dhe Ankarës.